Страшный тайде. Partia Republikane u ndërtua mbi disa vlera dhe ide të qarta. E para, familja, sepse ai është nukli i çdo shoqërie. Prona, se ajo na jep lirinë dhe mundësinë për të ndërtuar lumturinë dhe të ardhmen. Kombi, sepse ai na jep identitetin, liria ekonomike për të vënë në lëvizje aftësitë tona për të ndërtuar lumturinë me atë që na ka falë Zoti dhe në mënyrë të padiskutueshme shteti i së drejtës, i cili garanton liritë dhe të drejtat për gjithë secilin. Të drejtat patjetërsueshme të dhënë nga Zoti. Këto nuk janë slogane, të dashur miq. Këto janë realitete të cilat ne filluam, i ndërtuam si ide dhe i vendosëm në një realitet praktik në lëvizjen politike së djathtës dhe në qeverisjen e së djathtës. Këto janë themele të forta që shoqëruan themelet e historisë sonë dhe kanë vendosur një bazë të mirë për të ardhmen e Shqipërisë, e cila për fatin e keq me qeverinë socialiste po shkatërrohet pafundësisht, duke shkatërruar pikërisht këto themele. Ata që e themeluan këtë parti me në krye Sabri Godon na lanë ne një porosi të thjeshtë, por dhe një përgjegjësi të madhe. Politika është shërbim, është shërbim me përgjegjësi. Politika është të dëgjosh dhe jo vetëm të flasësh. Politika është të duash njerëzit dhe vendin tënd. Është patriotizëm dhe krenari për kombin tënd, vlerat dhe identitetin e kombit tënd. Shqiptarët na besuan qeverisjen e vendit. Sot ne duhet të kthejmë shqiptarëve qeverinë e tyre. Shqiptarët na besuan demokracinë. Sot ne duhet të kthejmë shqiptarëve demokracinë e vërtetë. Jo demokracinë e frikës, jo demokracinë e blerjes votës, por demokracinë e votës lirë. Jo demokracinë e karteleve të drogës dhe të korrupsionit, por demokracinë e ligjit dhe të shqiptarëve. Shqiptarët na besuan dhe ne treguam se ndryshimi është i mundur. Kur Shqipëria u bë anëtare e NATO-s, ajo u bë pjesë e botës lirë. Sot detyra jonë është e qartë, të rikthejmë vlerat e NATO-s dhe të Europës në një vend që po shkelen çdo ditë nga kartelet e drogës dhe të krimit që sundojnë qeverinë, nga njeri i cili nuk pyet për asnjë gjë, për asnjë interes, Edi Rama. Të rikthejmë në jetën politike shqiptare besimin tek ligji, përgjegjësinë tonë individuale për të bërë më të mirën për kombin tonë. Të rikthejmë dinjitetin tonë së pari për të rikthyer dinjitetin shqiptarëve. Të luftojmë për liritë e drejtat e qytetarëve, pronën, lirinë, ta mbrojmë familjen, ta mbrojmë kombin shqiptar e ta flasim me zë të fortë, sepse në qoftë se do të lëshojmë familjen shqiptare, ne kemi lëshuar kombin tonë. Por ndryshimi, thash, duhet të fillojë në radhë të parë me vetveten, përpara se të kërkojmë të ndryshojmë tjerët apo të ndryshojmë shoqërinë. Të jesh në politikë nuk është privilegj, është përgjegjësi personale, por dhe kombëtare. Ne duhet të dëgjojmë shqiptarët, t'i dëgjojmë ata me vëmendje, por t'i dëgjojmë më shumë me mendje dhe me zemër. Sidomos ata që kërkojnë më shumë prej nesh, sidomos ata që na kritikojnë. Kemi një keqe shumë të madhe përballë, prandaj çdo zë kundër kësaj qeverie është i vlefshëm dhe bashkimi i domosdoshëm. Nëse nuk pranojmë ata që na duan ndryshe, ata që na duan më të mençur dhe më të mirë, ne nuk kemi pranuar të bëjmë atë që duhet. Bashkimi në diversitet, bashkimi në qëllim janë forcat e ndryshimit të opozitës dhe të Shqipërisë. Bashkimi në rrugë, në sheshe, në forcën tonë, për treguar që nuk jemi vetëm parti politike, por jemi zë shqiptarësh që nuk e pranojnë dot përçmimin dhe përbuzjen. Ne nuk jemi trashëgimtarë të pushtetit. Ne jemi trashëgimtarë të një misioni, jo për të ruajtur karriget, por për të mbrojtur vlerat. Partia Republikane, Partia Demokratike, partitë e koalicionit që janë këtu, duhet patjetër të kthejnë besimin tek shqiptarët. Është koha t'u kthejmë shqiptarëve forcën, besimin dhe shpresën, sepse pa besim nuk ka demokraci, pa liri nuk ka dinjitet dhe pa shtet nuk ka komb. Para veprës së themeluesve të kësaj partie, burrave mendjendritur dhe guximtarë, të udhëhequr nga Sabri Godo, njëri nga personalitetet më të shquara të letrave, sociologjisë dhe politikës shqiptare dhe më të mençura. Aleanca, bashkëpunimi midis dy forcave tona politike ka qenë një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm në të gjithë përpjekjet tona, në të gjithë arritjet tona, në kohërat më të vështira, në sukseset më të mëdha. Sot, ne jetojmë në një regjim të cilin i cili po t'u besojmë studiuesve gjenialë, si Huntingtoni, është më i keqi i të gjitha formave të regjimeve. Narkoregjimi apo regjimi i bandave. Studiuesi i madh i krahasoi diktaturat dhe gjeti se më e keqe se diktatura komuniste, naziste, teokratike, junta ushtarake, ishte diktatura e bandës që kemi ne sot. Pra sot ne kremtojmë këtë ngjarje shumë të rëndësishme të Partisë Republikane dhe të republikanizmit. Në një ditë ndër më të vështirat, në një vit ndër më të vështirat të të kombit shqiptar. Në një kohë kur Republika është një letër e vdekur. Por Republika nuk vdes kurrë. Republikanizmi nuk vdes kurrë. Është ide e përjetshme. Historia e ka provuar këtë.